Edhe Kur'ani dashurit e mi, shembulli më i mirë i takon Allahut, Kur'ani o paralajmërues, paralajmëron. Wa la taqrabu az-zina. Mos ju afroni kuj? Imoralitetit, zinas. Nuk thot mos bani. Jo, Allah nuk thot mos bani. Mos ju afroni. Mos ju afro kjo paralajmërim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن استنى بسنتهم إلى يوم الدين. وبعد، اللهم فلندروين برتي فالي ذنديم كركوين كن الله سبحانه وتعالى أوزان رغنتي تدريت نكاكوشهم درسات السنة لنتهم برنكاكوشة أوزان رغنتي تدريت. Dërgojmë salavatet Muhammed a.s. familjes i të pasër, shokve ti të ndërshëm dhe gjitha të rëcilët ecin dhe ndjekin në rrugën e ti me përpikshmëri. Lënë në rallë partë, ju përshëndes me përshëndetjen e banorëve të gjennetit. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Duke lutë Allahun me emrat e ti të bukur dhe cilësit e ti të përsosura, që këto minuta cilat të të kalojmë zbashku, Allah të bëjtë bereqeshme dhe begaqme, dhe kur dalim para tit nga pëshojnë pëshorën e veprave të mira. Një të në kohë falendrojmë Allahun subhanu wa ta'ala që në ka mundësu edhe këtë dit me agjeru. E lusë Allahun që agjerimit në e pranoj, gjunat në e fal, të në rriron për zjarë me gjehnemit neve prindrit tonë dhe gjithë muslimanet. Tema e radhës që inshallah ta'ala do të kalujem disa minuta së bashku është për Kur'anin e madhërishëm. Kur'ani, Allahu subhanu wa ta'ala e ka ndëru këtë ümmet, e ndëraj këtë ümmet kër e zbriti Kur'anin, kër bërë që me i zbrit Kur'ani këti ümmeti. E këj Kur'an në vetë vete përmban lajme për popu që kanë qenë ma përpara, të regon për në gjarje, ndodhi të popujve që kanë qenë para nesh, po ashtu para lajmëron për ndodhi që ka do të ndodhin. Dhe qartëson gjdo gjë, në këtë liber është qartësu gjdo gjë. Allahu subhanahu wa ta'ala, kur fletë për Kur'anin, e përshkruan Kur'anin në disa përshkrime. Allahu subhanahu wa ta'ala në një për ajeteve e përshkruan Kur'anin dhe jep cilësi Kur'anit se Kur'ani është udhëzim. Është udhëzim. Kur'ani është udhërefim për njerëz. Zotën kush Kur'ani nuk e merë, kush nuk e merë Kur'anin për rukëtim tina, bashk udhëtar tina, a në këtë jetë, a i veç ka me u lodhë, edhe ka me kalu në përveshtërsi. E ndërsa i cilë e merë Kur'anin bashk udhëtar ti, jetë e ti në këtë botë ka me qenë e letë. Se si kurse që e thashtë, në Kur'an është qartësus gjithë shka, gjdo gjë që ka të bëjmë me këtë botë, edhe me botën tjetër. Allahu kër e përshkruan Kur'anin e atribon i jep cilësi të që Kur'ani është një prej rrugëve që e vetëmja rrugë që i udhëzon njerëzit. Thëtë Allahu të barek e vëtale në surën Bekare, bada e udhë billahi min e shëjtanën rëgjim, elif la mim, dhali kel kitabu la raj befi, huden lil muttëkin. Thot kjo është një liber që në të s'ka asë një fije dyshimin të. S'ka dyshimin të. Por se është atë huden lil muttëkin, është udhëzim për të përkushtumt. është udhëzim për të devotshmit. Po ashtu Allahu e përshkruan Kur'anin, thot se Kur'ani është udhëzim për njerëzit. Edhe vetë është në ajetin e Ramazanit që të regon që Kur'ani është zbrit në Ramazan, ku thotë Allahu
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فتنموين رمضان أجبريت قرآني إتسيل يشت أذزم پر نيرزت قرآن يشت أذزم پر نيرزت. پس تايدت هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان اتشارتسان كي قرآن اتشارتسان دورتيت بي پات ورتيتس. پس تايد الله سبحانه وتعالى po ashtu e përshkru Kur'anin se Kur'ani është shpirt. Më të vërtet, Kur'ani është shpirt, dashurit e mi. Është shpirt. Zotën, ai që jeton pa Kur'an, ai që jeton pa Kur'an, ai është sikurse ai cili është pa shpirt. Allahu e ka qytë Kur'anin ruh, shpirt. Thotë Allahu të baraka wa ta'ala, wa këdhalika auhajna, Allahu është përbleftë. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. فالله تبارك وتعالى بوكشتم أوردرين تون نتشبالم إذا تو شبيرتين أش برشلم كان قرآن إن شاء الله سبحانه وتعالى إكا شويت قرآن شبير. فاستوى الله سبحانه وتعالى të regon se këj Kur'an është ajë cili udhëzën në rrugën e drejt. Kur'ani, kur tje ndjekë Kur'ani qënë në rrugën e drejt, e shumë më rëndësi se Zotën besimtarin këtë dynja jeton për me hecën siratul mustaqim. Që ta edhe ekiponë në krejtë namazet që i bojmë, e kena obligim me lexu surën Fatiha. E në surën Fatiha është një ajet që thojmë që ihdina sirata al-mustaqim, na drejta, na udhza në rrugën e drejt, na drejta, na udhza në rrugën e drejt, na kena nevojt dashurit e mi për gjdo moment. Edhe është një, po du me bo një ndalje dvogel këtu, pse Allahu ka porosit edhe ka kërku prej neve me thonë ihdina në formën që to tash me ditë ju arabisht kishit me e marrë vesh edhe ma shumë këta që ka po du me thonë është për qëllim do të thotë kërkesa në formën e jo do të thotë personale dvetëm dvequme po në formën e shumësit ihdina që kjo nuni ihdina sirata al-mustaqim është nunul jamaa. Pse ihdina sirata al-mustaqim? Pse nuk është orë me thonë ihdini sirata al-mustaqim? Se për veti njeri kërë li për veti thotë ihdini ma udhza, po na udhza. Pse na udhza? Disa djetare kanë jepë një komentim të ambel, të bukur, të kajshem. Kanë thonë se namazlit kur të falen e ai që del mi u pri namaz jo çdo herë aty i pranohet namazi. Tash para me ndo me paqen kjo që si pranohet namazi i babit edhe gjematit para të Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu te baraka wa taala shish sa bukur e kalon që kur bëhet kjo lutje në namaz ihdina sirata al mustaqim sa shqare dikuj pi namazlive pa ju pranu namazin. Na shpresojmë që Allahu namazin mja u pranu imamit e gjematit e krejt. Ama bukuria e kësaj feje është se kur themi ihdina sirata al mustaqim nuk kem bo do veç për veti po kem bo do për krejt ata namazli namaz falë që unë bashk me ne. Allahu të baraka wa ta'ala shëshan këtë Kur'an në të regon se këtë Kur'an është ajë cili ullëzën në rrugën e drejt dhe këtë Kur'an bartë për gëzime si hariqe për besimtarin. Allahu thotë në Kur'an inna hadha l-Kur'an jahdi lilleti hia akwamu wa ju beshiru l-mu'minin alledhina ja'melun s-salihati anna lahum ejran kebira. Thotë Allahu të baraka wa ta'ala është e vërtetë se ky Kur'an udhëzon
urzon për atë rrugë. Për cilën rrugë? Për rrugën e drejtë, që është rruga e vërtetë. E besimtarët thotë që bojnë vepra të mira, i përgëzon se ata pa dyshim do të kenë shpërblim të madh. Allahu Akbar. Edhe një herë. Po ky Kur'an është që udhëzon për atë rrugën e vërtetë, rrugën e drejtë. E besimtarët thotë që bojnë punë të mira, i bojnë veprat e mira, i përgëzon ata pa dyshim dhe do të kenë shpërblim të madh. Kur thamë se Kur'ani është përgëzus, qaj ajeti që të përgëzon ty, o besimtar që i bën punë për Zotin, kur ti punë i bën për Zotin, Allah i dije një sen edhe mësoje veten, edukoje veten këtë parim, mos prit, me të falenderu asë kush hiq për punën e mirë që e bën. Hiq mos prit për kërkuj. Hiq për hiq. Pse? Se e kite Zoti, shpërblimin e kite Allahu subhanahu wa ta'ala. Për punë të mira në dynjo, se atë këpa njerë qështë jonë, njerës jonë ndryshe. Dikush ka i herë të lavdon, edhe kur të lavdon, ndështë ta ka herë edhe të pranë të qënë atje në qelë, qënë të kusë du të bukonë. Së është vendjët. Ajë tjetëri kur të qënë, nuk të qënë sa e meriton, po të gjunë edhe atje poshtë, të balë dhe me thotë që se meriton ata. Qështë të abioti njerëzve? Nërsa besimtari i vërtetë dhe i sinqertë, ajë punë të i bënë për Zotin. Edhe shpërblimin e për të pi Zotit, ajë lypë dhe të thotë shpërblim për e Allah subhanu ata. Nuk e këthen kokën të njerëz. A peshojnë, a pelavdojnë, apo apluzojnë, apo jo, apo ja din, as pe ja din, a peqmojnë, apo speqmojnë. Besimtari veprën edhe i kujton këto ajetet të mdoja, e kujton se këj Kur'an është udhëzim që të qënë në rrugë drejt, e besimtari të i përgëzën për veprat e mira që ata i bojnë, se do të kenë shpërblim të madhë, do të kenë shpërblim të madhë të Allahu subhanahu wa ta'ala. Pasta Allahu subhanahu wa ta'ala, këtë Kur'an e ka përshkru edhe kështu, e ka përshkru Kur'anin dalusit vërtetës për të kotës. Dhe ka përshkru Kur'anin se o paralajmërus, Kur'ani paralajmëron. Nëse e marim Kur'anin dashurit e mi që unë e besoj që se cili për juve këto dit jeni të e bo në këtë mujtë rahmetit, jeni të e lezu Kur'anin prej surës Fatiha. Dhe në surën Nas, e kështë, mas sporti ta qartësën të vërtetën. Ta qartësën të vërtetën. Të kalëzën që është e vërteta, të kalëzën që është e kota. Pastoj të paralajmëron, të kalëzën. X rruga ku e ka përfundimin, ajo është paralajmërim. A ti sikur se në dynjo, e kipo në dynjo këto paralajmërimet, tash ne e kipo, pe thom, në aspektin pozitiv. E kipo kërë e për shepull, je të shku në Prishtin, je nis, edhe e ka i gronë kërit pak si shpejt. A i një të u këthimi Prishtinës e ka po më andej, e ka po të shka policin me radar të apën me dritat gota. Dhe me kë, ndale turin e, po të paralajmëron, ndalo, se atje është ajtësori, avton që ti përëntesat. Edhe Kur'anit dashurit e mi, shemblë më i mirë i takon Allahot, Kur'ani o paralajmërus, paralajmëron, ti ka lëzën sinjale, të të ka dale o rëbi Allahot, ka dale ku përshkon. Për shemblë, një pi paralajmërimeve të Kur'anit, që thotë, wale të kërëbuz zina, mos ju afroni kuj, imoralitetit, zinas, nuk thot më zbani, jo, Allah nuk thot më zbani, mos ju afroni, mos ju afro kjo paralajmërim, pasaj paralajmërim tjetër i madhët, wa in eshrakte, le jahbatan në amelek, nëse ti bën shirk, bjen shirk, pun të tuja asë gjësona, përshë paralajmërim, po të paralajmëron, bone rove në shirk, bone shirk, dhe pra tuja asë gjësona, bojnë hi e plohën, paralajmërim, Parat Allahu subhanahu wa ta'ala thot në Kur'an, të barakë lëdhi, nëzëllë lë furqana ala abdihi li jekune lil alemin e nëdhira. Thot Allahu të barakë wa ta'ala, i lartësuar qoft aj Allahu që e zbriti Kur'anin, e që unë dalus, është për fjala për Kur'anin, e zbriti dalusin, furqanin, që dalën të vërtetën për të patë vërtetës, Ja zbriti kuj robit vetë Muhammedit a.s. që t'jet paralajmërus
për botën. Veçuria e Kur'anit, dashurit e mi, veçuria e Kur'anit nuk është si kurse libra tjetë që kanë qenë më parë. Libra që kanë qenë më parë kanë qenë dedikume për popujt caktum. Ka zbrit Injili, i ka zbrit Isës a.s. o konë për popullin e Isës a.s. Taurati i ka zbrit Musës a.s. o konë vesh për Bene Israelt. Dërsa Kur'ani, Allahu po thotë në Kur'an, të barëk e ledhi nëzële lë furkana ala abdihi li e kune li l'alemin e nëdhira, i lartë marcur dhrum, i lartë sum, qoftë Allahu që e ka zbritur daluesin, Kur'anin që e dalën të vërtetën, bitë pa vërtetës, robit vetë Muhammedit a.s. që tjetë paralajmërus për botën, për gjithë botën, për këtë njerës, Kur'anin në kojë arabëve, e kipa këta tenan zemonin tonë, a vëdonë në kanë erë, vëllohi, billohi, a vëdonë, po që ditë, a vëdonë, këta njerë, shfar njerë zionë, lo, a kanë men kryja, e mbojnë krytë veç për muqejë, tha që o punë aty, a vëdonë. Tha ja, këtë Kur'an, ja me kjoj arabëve, që arabëve, qësh i arabëve, qësh i arabëve, nuk ove që i arabëve kë, po, Kur'ani ka zbritin gjuhën arabe, e ka përzirë, Allahu gjuhën arabe, që është pe gjuve matë pasura, ja kojti dikuj, e si ja kojti dikuj, e i pelqejt dikuj, e si pelqejt dikuj, për atë Allah e ka zbrit, ama Kur'ani është universal, është për Arape dhe për jo Arape, ama e ki po këta shqipecat ton, kër këtë shqiptaria i ka mbetë në Kur'an, me qatë, që të këtë shqiptarin e ko të Kur'ani e ko, i pengën Kur'ani, i pengon se këtë punë tjera i ka të kryme, se kur shkon barnatore atje, kur li paracetamol që është latinisht, ajo si pengon. E besa, që i kena gjdo të dytë në fjallë, gjdo e dytë a fjallë të të rritë është anglisht edhe të gjuve të huja. Kumë betë shqiptaria? Kumë betë tash, apëton? Kumë betë kriteri? Ama, kur ka të bëj me islamin, kur ka të bëj me Kur'anin, ka standartet dëfishta. Një djali ri me bo me dal me përdor tërë me fetare, me njëherë qohën të judhesi, se judhesi shejtane, kanë shejtane në kanë. A e patë para një kohë, kur kënë Prishtina, të janë intervjist për intervjistave, dy qika të i marë një intervjist. Zatë për të bëjbe me alëshu një të mëshumit, një të mëshumit që i ka kalu dë 60, mi thonë, a për mërvesh, ha për thotë, së mërvesh. 90% të fjallëve anglisht, mere ki, është virale, vidu e shenja u tonë, 90% fjallët anglisht, ta shkur në folim, a e ka qereke, qere ekstremisti, menert shtin në ekstrem, pse del a i matufi del, a vëton, e o të ekipat ose kur përdojnë para kamera, për kujton që o hinë gjennet që o dojnë para kamerës, edhe këta gazetarët të i bon qafë, se një njeri kur mikrofoni se ka pas për para, aty a i dhe tash i doke që si ti del mikrofoni për para, aty i doke të vetja qka, Ismail Kadare, akademik bot, me nere. Edhe anis të ka të zonë për arsimim, edhe shpira po pyjtë, e babalal, qka është përgatitja jo të akademike? Qa ki shko të krypti? A me bo me ndi të folë, ti thush kjo, mashallah. Kën në albanologjia, atje në degën e albanologjisë, a përton në bilibrarinë. Në gjumin, në vend jastekit, libra t'i ka. Edhe del fol, ama që ditësh me këta njerës. Ama vetë kjo gjendje, pasha zotën, unë nuk di, a po më doket mu, nuk është të më doke, po besoj që edhe jo keni kësi bindje. Ky Ramazan e Ramazan ndryshe. Këshyre një gjamit, mos më kesh kuptojnë ata që në matë më shumë. Ama, nësë që dhe gjami, i ki vëzë një dhe të pleqë, i ki kërti ki tri. E që kjo të i pengu dikuj. E dikush për jebë zërë, sa për mdojë këtë ata për jebën zërë ma shumë, veç për shtohët dashuria për këtë fejë. Veç për shtohën i thartë të kësaj feje. Si kërsa i djetari që ta islami, tha, dhe që që është ta, është sa si topi, sa ma shumë jahin, ashtë banel gjuhet, e da, sa ma shumë për luftojnë, del, e i po gazetarë, të gjenë për 200 kaluzve atyn, apo 200 personave shesh, i gjenë do matufa që si,
që janë isa i shansa, qa gjenit i qka, ajtë të zëtë ka vzëjële, ajtë se kur të të zëndik, a vara bilka me pasha zotin e qobës, ke me marrë vesh nja ka gjenet, as ka gjenet, se kur kanë me të arë zëbanjet, me të marrë shpirtin, vëlloj, billoj, ki me kukat, e si kur se kish më të ndi kukat me ajote, kish një rotë fik gjallëve, pegamberi sa sëllëm, ka thonë me bo me ndi, me ndi gjallë, në dëshkimin që i bohet, pa besimtarit, kish më ronë njërë të fikt. Bilim ka në hadith, ka thonë pegamberi sa sëllëm, nuk kishit me i qu me i varos dashurit e juj, pe të merit që kishit me me psu në vareza kur kishit me shku me ndi dënimin që kur dënohen njerëz në varet e të në. Kolaj me folë qëtash, kolaj me dalë mishojt hoxalort, shkoj hoxalort, a këtë që e kana, a kipa që rënë që shëmë ligë, mafja më rafton, ashtë të likur jë mbo që përna shkojnë, apëton, ho shkoj zë dushë, pasha zotën, ka njerën e për veti, unë e si Ernest po thëmë, pasha Allah kur po indi që ta të folë, nëse e kom pas njetë me punu 99% për islam, po mbot 9999 po mbot, po thëmë, hej, ja, rabbe, shë që që na që si budal, na që si budal, na që pijumit, vëllaj kem me punu, pasha Allah kem me folë për islam, vëllaj kem me përhap këtë islam, qoftë edhe të e jep jetën, ja u kojti e si ja u kojti be, ju pelqej, su pelqej, na jetojmë për këtë din, na jetojmë për qëtë fejë, për qëtë fejë jetojmë. Feja është ma e shtrejtë se baba, nona, vlau, vatoni, krejtë, krejtë, avton. Ma e shtrejtë se krejtë, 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 avton. Edhe të du të me kuptu njërët për qëtë monë mirë, avton. E ku i pengon, avton, s'kem qa mi bo, vallaj, billaj, s'kem qka i bojmë, avton, se na jetojmë për këtë Kur'an. Se këtë Kur'an na jep neve siguri, këtë Kur'an na jep rahati. Që që sa thotë Allah subhanu wa ta'ala që që përshkërun Kur'anin e kjo i mungan shumë njerëzve sot. I mungan shumë njerëzve sot që kjo. Kur'ani dashurit e mi, Kur'ani është shërim. Kur'ani është shërim për zemrat, është shërim për trupin. Wallahi billahi Kur'ani është shërim. Pasha Allahun Kur'ani është shërim. Allahu të baraka wa ta'ala që shë thotë në Kur'an, ja e juhën nës, o ju njerëz, qatë gjëhet kumë më uidhatum mirë rabbikum. Thotë, o ju njerëz, ju ka ardhë juve këshilë, është fjalla për Kur'anin, nga zotë juaj, shifa un lima fis sudur, është shërim për ato që ka gjindën në gjoksin e juaj, gjoks, qëka është gjoks? Zemra, ato sende që gjindën zemrat e juja, së mundje që janë zemrat e juja, Kur'ani i shëran. I shëran, thët, hudan wa rahmetun lil mu'minin, ama që kushti fundit. Njerë Allah po të kalëzën, njerë po thët qka, o ju njerëz, ju ka ardhë juve këshila Kur'ani, që është shërim, për atë që gjindët në gjoksat e juj, është udhëzim rahmet, për besimtarët. Nëse dënë me përjetu rahmetin e Kur'anit, edhe me ndje udhëzimin e Kur'anit, du të me besu Kur'anin. E këto mas mirë të edhim besimtarët. E kipana kër i shohim dashurit e mi, kër i shohim veprimet e njerëzve, që unë veprime jo të meqme, jo sende që i dënë zoti, në dhimin e kipat, a i shkret bre këmë, sa i shkret bre, sa i shkret. Thmija, më zbani zhurën. Pi thonë thmijive juve, thmija më smazeni për të madhe me marrë do të vesh do të naja. Kështu më së i dhënani ju thmija. Se me ju ma letë, se me këta të mdajtë së ma qëtë. Kurani, dashurit e mi, është shërim. është shërim që ka gjenë detë, edhe e shëran zemrën për smundjeve, zemrë atë dashurit e mi, gjdo ditë balafaqot me smundje. Zemrë atë ka shumë smundje, në e ki po që din e zemonit tonë, nëse një njeri pësën një infrakt, me njerë shkon të kardiologi. Pse? Me këqyrë, mas parti me abo atë farë, konografin me këqyrë, atë tonë me atë qita të farë, telat me ashtriru kanalet, e këshyrë, tani ndështë ta duhet qëfar bypassi, 1, 2, 3, 4, mashallah. Edhe kjo e kërku më është.
Po a ke bo do një herë koreografin zemrës tonde në aspektin kuptimor? Ati që ka zemra smundje dashurit e mi që ja te i kalojnë smundjeve fizike të zemrës. Smundja e gjelozis. Jo, ndo njerës shpirtin e gjelozit e ka. Shpirtin e gjelozit. Shpirtin e gjelozit smundet me e përbalu me e po tjetrin mirë. Smundet tjetër e zemrës, smundja e inatit, inatqi. Me gjithë kanë një natë, apëton. Smundja e zemrës është, apëton. Lakmia, smundja e zemrës. Lakmi, do, këna, këpa, do në dynjen me përbi. Punon një shkretit, 60 vjetë i kam ledhë parët, në fund, qka? Një metrë që finë e mërë me veti, s'ka ma shumë. Jalem parët ati e vladit, vetë a i bon vakit, zëtë në rrujt me dalë qëfar hajlazi, qëfar haramsuzi, ja qënë haram, këj hala haqin se ka kry. Shko për kry haqin? Ja unë e këm kry haqin, adi kry umre, shko umre, vazhdo në umre. Mas lato bu të myk, dënë me e përbi dynjan, e bleva këta, e mora këta, e mora, ani bre po, bre po, po, ka dole bre, ka dole o Abdullah, se nuk kërrejt se jeta është të shkurt. Ik shpejt, kalon, shpejt, kalon. Për atë arsy, Kur'ani këtë këto i shërën, dashur të mi. Kur'ani i shërën, i ka shëru njerës, a di qëfar ersire kanë qenë njerës para ardhes Kur'anit? E dini. A ka më ersirë se me marë njeriu që i kene vetë për zëllim e varus? A ka ersirë më të madhe? A ka ersirë më të madhe? Para mendo, me marë e vladin e vetë qike, mëse ju ka bu qik? Para mendo, ta shti qik i qik, me e marë qikën tonë dhe për zëllim e shti. Në varë. Ky Kur'an orë dritë, edhe i ka alargu këto ersira, edhe i ka shëru këto smundje. Për atë, Kur'ani dashurit e mi e ka ndikimin e vetë. Vëllaj, Kur'ani për fatë keqë, po thëmë, ishe do musliman, sot që si musliman me emna, se muslimanin të aman ndikon Kur'ani. Që ditë është që këpë se s'pon dikon Kur'ani, a ndërsa të i dhujtartë e kosë Muhammed s.a.s. kanë diku fort. Vetë të regon një prej shokët Muhammedit para se me qenë musliman Gjubejri ibn Mut'im. Arabët e kanë adet edhe sot e kësaj dite, ku i kara me i shkel tokat arabe, ata kur si kap gjumi natën, dalin e merë familjen edhe shkon që atjen një qash ullet e qëtë kërin e merë qajin me veti ato kafet e veta ullin që aty rrinë derin sama. E të kurejsht që kanë qenë banor të Mekës e kanë pas adet kur si ka kap gjumi kanë shkun qabe me ndajt. Thot Gjubejri ibn Mut'im një natë për natëve, së morë gjumi qa me bëth, ashtë hajtë po shkën qabe, më shpesho dikon prej shodhve që edhe ajo është po gjumë. Tha kur hyna në qabe e posh, një një cep qabes atje, Muhammedin a.s. tha ishtë të falë. Tha edhe ledzejke prej surës tur. Tha kërë ja ku ndëgju, tha ajetet, ja ndëgjova ajetet, e surës tur, tha Gjubejri ibn Mut'im, mu doke që përdo më hapë gjokësi, përdo më hapë gjokësi, e përdo me më fluturu zemra, përdo me më fluturu. Po do mu hapë gjokësi me më fluturu zemra pej kënaqësis që e ndëgjesha Kur'anin. La ilahe illallah. Oshtë kënaqë, oshtë kënaqë. Zemra e Gjubejri ibn Mut'im pa konë musliman. Qka me i thonë një muslimani që thotu në besaj Allahun, e besaj Kur'anin, nërsa kur aje ndëgjën Kur'anin, ndëgjën ajetët, si me thonë, i hinë këndejna i delën këtë veshin tjetër. Zemrat, dashurit e mi, zemrat, kur zemra është ngarkume, edhe me këto pe e përfundoj, thotë Othmani radiallahu anhu, si kur se zemrat kishin mu pastru, pi mëkateve, pi gjunaheve, nuk kishin mu ngop, kur me fjallën Allah subhanu wa ta'ala. Allah në i pastrof zemrat tona, në i pastrof zemrat tona dhe në bof që zemrat tona, dëbartin Kur'anin, dëbartin fjallën Allah subhanu wa ta'ala, atu kja kem qëllu për mërësive të zotit, ku kem gabu për me dhe shëjtanit, wa e khirda oanën, alhamdulillahi rabbil alamin.